Kemi hyrë në muajin e festave të fund vitit. Zakonisht në këtë muaj tregtarët abuzojnë me çmimet, por duket se këtë vit ende nuk ka nisur rritje e çmimeve. Për shkak të situatës e të mirë financiare, duket se konsumatorët e kanë braktisur tregun, dhe tregtarët e frutave dhe perimeve thonë se nuk ka fuqi blerëse, duke folur për çmimet, ata theksojnë se janë të ulta dhe të përballueshme. Si duken pri bret të larta. Me që ta përbaloj? Me një pension 150.000? Me që ta përbaloj? Kjera të vogla mora, kështu që nuk është se normale, për mua normale. Ka me bollë, po ka në gjep, po s'pata që në gjep, nuk pyet fare. Edhe pësonisin këto graria. Edhe dukjane tani janë bërë shpje, dukjane kemi ati, e qatë të të vlajë? Shumë të mira. Qfarë mërë? Domate së dhe ato. Normale së qenë, nuk janë normale, ka janë të shtenda, nuk e përbëllojnë në të me thënë drejta. Qasë ka marë, ku zdo gjë ka marë, për që do gjë ka marë? Perimet, frutat, një duke janë, ndoshta ka fruta Shqipëria, të vëndit e që do ndjashme të, po të vëndit, ku ti qëjmë? Të vëndit urba, si ti jashme? Tarsyshme, të vëndit preferojmë shumë. Ende nuk ka nisur rritja e çmimeve në tregun e frutave dhe perimeve, por nisur edhe nga eksperjenca e viteve të kaluara, pritet që të ketë një rritje të çmimeve në vijim, po të kemi parasysh faktin se gjithmonë në prag të festave të fundvitit çmimet rriten. Aktualisht tregtarët ankohen se nuk kanë punë për shkak se mungon fushia blerëse, ata thonë se në shumë raste u duhet që t'i hedhin poshtë produktet që tregtojnë për shkak se u prishën.